Përshëndetje, ju pëlqejnë biskota? Atëherë bëjnë vetë. Sot do të bëjmë biskota me reçel. Do të janë shumë të thjeshta. Gjërat që do ju duhen janë këto. 2 kg miell, 200 gram sheqer dhe 200 gram gjalp, pak maja bire dhe sot buka. Nuk duhet të harrohen edhe 5 kokra vezë. Këto janë nga fshati dhe janë më të vogla dhe më të shëndetshme gjithashtu. Nëse keni më të mëdhaja, atëherë merrni 4. Edhe reçeli sidomos që do na duhet. Okej, le të fillojmë. Si fillim, do të marr majan birrës dhe do ta fusim në ujë të vakët që të shkrijë. Tani do të marrim sheqerin dhe do e hedhim në një tas ose në vaj. Sheqerin, tani gjalpin. Do të çajmë vezët. Dhe veza e fundit. Tani do të hedhim edhe miellin. Pak fare sot buka. Me një lugë çaj. Ta përzjejmë. Vazhdojmë përzjerjen. Le të shikojmë nëse majaja është gati. Tani që ajo është kryer e tëra, do e hedhim edhe atë gjithashtu. Dhe do vazhdojmë përzjerjen. Në është bërë shumë e hollë, kështu që do t'i hedhim pak nga pak më shumë miell. Tani që mielli u bë gati, do e punoj me dorë. Okej, dhe do e punoj me dorë tani. Edhe me dhe qik miell. Dhe tani do të fillojmë ta punojmë me dorë. Vazhdoni ta punoni me dorë. Tani që u bë, do e marrim dhe do e hedhim në një tas, në një pjatë, dhe do e fusim në frigorifer për 2 ose 3 orë. Në rregull, jemi rikthyer pas 2 orësh, edhe prunja është bërë gati.
Tani do të marrim një pjesë të brumit. Dhe do ta hapim. Do ta hapim me pecën. Ja ku hapet tëra, që mos e harxhoni shumë, ju do të merrni vetëm një gotë dhe do të preni rreth orë. Dhe marrëm dhe do e vëmë në një tepsi. Kur më parë kemi hedhur pak gjallë dhe miell. Dhe vazhdojmë. Ja kupë. Tani, do të marrim mërcelin dhe do ta hedhim sipër brumit. Tani, pasi kemi hedhur të gjithë mërcelin, do të bëjmë nga një tjetër. Dhe do e bëjmë sipër. Kështu. Ja kur është edhe fundit. Tani do ta marrim dhe do ta fusim në fornë. Tani do të presim derisa ato të piqen. Ja dhe biskotat u bën gati, le t'i marrim nga furra. Tani do i marrim dhe do i fusim këtu. Le të provojmë një. Edhe recele. Është shumë e mirë. Është e mrekullueshme.